për shëndetje. Takojmë i së bashku të dashur në zënës në orën e dashur të filozofisë. Sot do të hymë në filozofim politike, kemi një temë shumë interesante. Sigurisht që ne do të japim konceptet kërësore të Thomas Hobbesit në lidhje me shtetin dhe politikën, Por unë jam e sigur që nëse do njëri nga ju do të vazhdoj për shkenca politike apo drejtësi, tjenit të sigur do të akujtoni një këtë orë filozofie, sepse Hobsi ka zë një vënd shumë të rëndësishëm dhe zë aktualisht në studimet e gjithë shkencave politike në botë, në konceptimin e shtetit, mënyrën e organizimit të ti, raportin e ti me qytetarët, apo me mënyrën se si shteti vendosë ligje, regula dhe norma të sjeljes për antarët e shoqërisë. Qëfar do diskutojmë së bashku për Hobbesin? Filozofia politike e Thomas Hobbesit sigurisht që ka një interes të veçant dhe studuar me interes të veçant. Ndurshta periuda kur Thomas Hobbes jetoj, shoqëria civile kërkon të patjetër një loj analize le themi si kishtë arritur ajo deri aty, cilat kanë qënë tiparet i kërësore, të zhvillimit shoqëror që nga rendi primitiv dhe deri në konë që Hobbes jetoj, për të kuptuar, a këpësuar shoqëria evolucion, a ka ndryshuar, a ka ndryshuar koncepti shtetit dhe si është organizimi ti. Hopsi vetë ka studuar shumë primitivitetin dhe natyru në shoqëris njërzore që në agimet e linjës e saj dhe ka pranuar që shoqëria ka ndryshuar shumë. Ndo shta filesat e kësaj shoqërije për Hopsin ishin të përcaktuara në këtë term që shikoni këtu. Njerëzit në gjëndje natyrore të tyre jetonin në luft të të gjithve kunder të gjithve. Në këtë bashkësi njerëzish, që ishte në luft, që ishte periuda e gërsis, që njerëzit sigurisht nuk mund pranonin eksistenci në njëri tjetër sepse kishin frikë për sigurin e jetës së tyre, Thomas Hobbes e pasyron në formën e një strategjie për të kuptuar që zhvillimi i shosherisë është sot ky që është, sepse dikur njerëzit jetonin në një frikë dhe pasigurit totale. Ju e kuptoni të dashur nzanës, sa më pak e zhvilluar të jetë shoqëria, sa më pak inteligjencë të ketë, sa më pak njerëz të arsimuar të ketë, aq më shumë probleme ka edhe në raport me njëri tjetrin. Që do të thotë, në gjendjen natyrore të njerëzit, ligji kryesor që sundonte tek njerëzit ishte mbietesa natyrore. Në këtë rast, le të kujtojmë pak së bashku dhe temat në biologji, në teorinë e darvinit gjalesat i nënshtrojnë seleksionit natyror. Dhe ligji se më i fort i vazhdo në tjetoj dhe më i dopti nuk jeton do të më, dhe viktimizohet dhe vdes, kështu ndodhë, thoshtë e Thomas Hobbes edhe në shoqëri. Seleksionit natyror dhe më i fort në shoqërinë primitive në kohën e gërsis, fitonte, triumfonte, kursa ta më të doptit ishën të destinuar të mos eksistanin më baza e eksistencës në këtë shoqëri ishte urejtja e njerëzve për njëri tjetrin. Urejtja buronte nga fakti që dikush kishte më shumë fuqi e energji, kishte ditë shka që unë nuk e kisha, dhe unë du luftoja shumë për të patur dhe atë që kishte personit tjetër, dhe si pas hopsit, kjo pasiguri dhe egoizm, qonë të pa në urejtje sociale të njerëzve me njëri tjetrin por a mund të vazhdojnë të kështu jeta e shëqëris njërzore. A mund të ishte t'i parë luftet gjithve kunder gjithve në shdo e pokë? Njërzit nuk afroeshin do të thoshtë Thomas Hobbes me njëri tjetën, sepse kishin frikë t'i afroesh dikujt, i cili mund t'kishte problem, mund t'ishe njëri që kërkonte të tjera gjëra për vetën e ti, kërkonte të shumë më shumë, dhe mund të të shkelte me këmbë nëse nuk realizon të atë që donë të bënde që njërzit t'i trëmbeshin shumë. Edhe tjetrit edhe vdekjes. Dy pasigurit më të më dha një edhe në tonë fakt, janë faktori social, tjetër që ndoshta nuk na bën, nuk na çon deri ke vdekja, por na bën keq, na dhunon, na nuk na respekton ose do të vendos ai mbi gjithë të tjerët dhe e dyta është vdekja, që në këtë jetë dihet, vdekja vjen në mënyrë të natyrshme, por nuk duhet vi nga faktorë të tjerë, siç mund të jenë faktorët e luftës, siç folëm tani për gjendjen e egërsisë, faktor pandemie, siç jemi ne, etj etj. Hobbes si thot, përsa ko njerëzit filluan të trëmbeshin nga vdekja dhe pasiguria nga një tjetër që është më i fort, në këtë gjëndi natyrore njerëzit bënin që farë të donin. Nuk ishte shtetë, nuk ishte ligje dhe regula të sieljes, asë norma të detyrushme për njerëzit, pra kishte një munges respekti total. Pse? Sepse nëse do ketë një shoqëri që do ketë respekt dhe bashkëpunimes njerëzve, e kundur të ekse shoqëri është munges e respektit, dhuna, lufta për të patur, ditë që tjetri në fakt e ka i dhe mua mu mungon. Shteti, ju e dini, kryon pjesën e sociale të mardhënjeve të mira mes njerëzve, një shtetë social, hopë si thotë, njerëzit në periudën e egërsis, përsa ko vendosnin vese shë duhet bënin, kjo kryoj një situatë shumë të paqëndrushme, shumë të pasigur dhe shumë egoiste. Por si do të zhvillohi kjo shëqëri, ishte idea e Thomas Hobbes. Sigurisht a i mendon të se njerëzit duhet të kërkonin pa tjetër pashen, duhet të vendosin pa tjetër pashen me njëri tjetërin. Nuk mundet të jeta të vazhdojnë të në një luft të pandërprer, ku garancia për tjetuar dhe për që në prosperitet, në pashen dhe në pasuri, ishte shumë e pakët. Atërë, qëfar duhet të bëni njerëzit? Ata duhet të lidhnin, thoshte Thomas Hobbes, një kontrat. Kontratën, njerëzit filluan ta mendonin si një marrveshje sepse në atë kohë drejtësia ende nuk ishte krijuar kontrata të tipit juridik, jemi në kontrata të tipit filozofik dhe shoqëror dhe njerëzit duhet të pranonin të drejtoheshin nga dikush. Pra, të mos vendosnin vetë çfarë duhet të bënin, por të krijonin një individ, një shtet, një grup njerëzish, ndoshta edhe një person të vetëm për të drejtuar të gjitha sjelljet e tyre praktikisht këj do t'ishte shteti. Figura që Thomas Hobbes ka vendosur fuqishëm në filozofinë e ti se si do t'je ja organizojë shëqëria, ishte Leviatani, në faktë është njëri suprem. Po të ledzoni mitologi dhe të shikonin internet, fjala Leviatan është përbindësh i detrave, një përbindësh i jash zakonëshëm në pamin e jashtme që glaboronte gjdo specie dhe gjdo gjë që gjente për para. Pra, në udash që për të shpëtuar nga vdekja për e njëri tjetrit, ti në nështrojmi qeverisjes drejtimit nga një fuqis supreme që për hopësin du tishte pa tjetër Leviathan. Ky është libri faqe pare kopertinës të tekstit të Thomas Hopësit, leviatani, kurse pamja tjetër është një vizatimi bërë në fakt nga nëzënsit e mi në orën e filozofisë. Si e konceptoni ju të dashur nëzënsë leviatanin, a mund tjetë shteti vërtet një përbindësht A i mbahe duke dhunuar njerëzit. Pra unë, ne, ju, të gjithë, i apim dikuj të drejtën të na qeverisë, dhe i të nga këthejë në formën e një përbinqi, të na dhunoj, të na cënoj të drejta tona, Ndërkohë që hopë si thotë, ky leviatan është i do mos doshëm ndryshë shëqëria dhe gjeneron, pra u dashka një pushtet i fort, një leviatan i fort, një përbindësh, i cili nuk lejon askënd të dali nga kufit e përcaktuar për ti. Kuptohet që Leviatani si figur mitologjike e përdor nga Hobbes, ndoshta është figur alegorike, është një personifikimi një shtetit fort. Ndoshta lind pyetja tek ju, si do të ishte ky sovran ose cila forme qeverisje sot ngjan me Leviatanin. A janë të gjitha shtetet e botës sot Leviatan, siç thoshte Hobbes? Sigurisht njerëzit ja dhan këtë të drejtë është e hop si shtetit, Leviatanit për të qeverisur sepse ata uh, duhet të kishin frikë nga shteti. Uh, po ta vini re, këtu kemi iden që shteti dhe frika ruajnë qetësinë sociale. Por a është gjithmonë frika kusht që ne të kemi një shtet të mirë, që të kemi marrëdhënie të mira, që të kemi solidaritet me njëri tjetrin? A ka çdo shtet i fuqishëm sot në botë shumë demokratik dhunë në themel të ti, forësën e një leviatani, apo është një kontrat që njerëzit bën, një marveshje që a i, në fakt, nuk është i përjetë shumë si përbindësh. A i do të jetë sako njerëzit duan të jenë të jenë nga dikush, heqin dorë nga disa të drejta të tyre personale për të vendosë për të jadon dikuj tjetër, por kjo nuk je shtetit absolutisht të drejten që a i të vendosë për fatin e qytetarve në mënyrë të dhunshme. Atere, Ajo që ju do mba një mend është monarkia absolute, është modeli Leviatanit. Një shtetë që ka në krye një mbret, ju e dini nga revolucionet franceze parullën e madhe të mbretërve të dinastisë të luigjve, le lua se mua, jam amunë, që do të thotë mbreti, vendos vetë, si kurse Leviatani, pas i merë pushtetin dhe të transmiton në mënyrë mënyr të vazhdushme në formë të rashgjimie nga njëri ke tjetëri pasardës, sigurisht që kësë sovran është monarku absolut, është mbreti. Dhe sigurisht që kjo formë i qeverisjes jo gjithmonë banë parasysh të drejtate qytetarve, lirin, sigurin dhe mirëqenin e tyre psikologjike në ratë të parë. Si pas hopsit, kësë sovran, monarku, leviatani në fakt, është vullneti i zotit në tokë. Pra, po të avini re, të dashur në zëmës, kemi një loj pesimizmi dhe një loj pamundësie që Thomas Hobbes e thot hapur që ne të ngriemi për të përmbysur një përbindësh. Përbindës që ju e kuptoni vetë nga fjala që ndronë shumë larë se shdo që një njërzore dhe ne dhe nga ana e fuqis fizike e kemi të pamundur të reagojmë dhe ati. Pra, ne japim të drejnët nga qeverisë dhe pas taj a i bënd qëfar të dojme qytetarët idhunon ata, si shkanë që në formën e shumë monarkive apo diktaturave në histori, për të cilat ju mund flisni shumë mirë dhe me materiale nga lënda e historisë që zhvilloni në shkollë. Le të mendojmë pak së bashku të dashur në zonës. Figura e Leviatanit ose monarkia absolute është një nga format e ti më të pranuara, sepse nga një shoqëri në një kaos, anarki, njerëzish, lëvizjesh, veprimesh, kalojmë në një shtet super të dhunshëm në formën e monarkisë absolute. A mendoni të dashur në zonës se shteti është patjetër dhun nësë është dhun, ku ti drejtohet ajo? është pyetja tjetër. Ose a ndodh që pasi ne bëjmë kontrat me ata që na qeverisin, kontrata jon cila është? Vota jon. Në momentin që ne sot jetojmë në një shoqëri ku vërtet votojmë për dikë të na qeveris dhe ajo është në fakt e drejta e kontratës politike që bëjmë me qeveritarët tan, me pushtetarët tan. A ju jep kjo e drejt vota atyre të drejtën që të bëjnë ç'të duan me njerëzit, të vendosen si të duan? të korruptojnë vetën e tyre për të patur pasuri pa fund dhe njerëzit të jetojnë në varfëri të skajshme. Nëse këto pyetje i shtrojmë sot, jam e sigur që ju nesër bëjë një politikan dhe qytetarë shumë të dejnë të këti vendi. Kontrata që ne bëjmë si pas hopsit nuk është e përjeqme si shtota i. Qytetarët vendosim pa tjetër të heqin dorë nga disa të drejta për të vendosur një sistem politik sa më të mirë dhe sa më social demokratik, por ndoshta monarkia absolute si form e provuar e shtetit nuk është alternativa më e mirë e mundshme e qeverisjes. Falim derit për vëmëndjen, miru pafshim në temën tjetër.